dit, oj bojndo pis boletinit. I than konsulit servis, me u ankun sambal Turkis. Shkup një letër me t'filu, konsulit rus me i kalzu. Në kolashin urgent veshku, gjor jet men me i vërtetu. Me pozap is boletinit. Shkoj mashkovin kolashin, i ka dhoni propozim. Konsulatën e Rusis, Mitrovic për me kurdis. Kanë vendos këta pite qenit, me pënuash qervinin kyjet venit. Nga mërshqu is boletini, tullë po vetë kush ashtë qervini. Ky klishki esh prej Rusis. Ej, Mitrovic, ka me u kurdise. Vetu iz boletini, usha i gjallë ku zvjen shqerbini. Mitrovic e qëtë të ljallin, ka tër ont e ka hap ljajmin. U shqerbini shtre i ban, kome u këthy me i rapishman. Ishte viti 902, Mitrovic kur ja ka në mësy. Kërkun ven, sun qëtë shqerbini. Ej, se pranoj is boletini. I bajti qaklat uve mull, fond urnal në hekuru. Jash qytetin periferi, peni deh po i kashti. Kure po vet në Rusi, se me isen s'ka miqësi. Në thari girat ti le kashti, bashk me mrehti në ranu i di. Janë morvesh e kanë vendos. Ej, bacenizme, syrgjinose. Një kusht kish boca is, për konsulin e Rusis. Shkoj ku të thot mreti e krajlia, veç ti hiq më troje vetëmija. Jon Saraje të Stambullit, por shkretina ta në dullit. Kanë thonë lërna nuk obis, ma di njoke s'kallë të gëzis. Shkojnë Stambull is boletit. Shqerbini. Hej, kisi pushkan Mitrovic, bashte ura mbisi dit. Nga dy kratë vinë bunetar, për te ures smujnë me dal. Me rekomonden veç qërbini, krejtë sitnice në mlojtimi. Sa mund qëtë me to pushtria, i që panon të i raburia.
Ja kuj trimav të Mitrovicës, shkoj kërkete poshtit Nicës. A, ku u vran të sine tre, të jure ra njërë fe. Ku shumë të patë zbje në buria, u habib u shtangë u shtria. Në tokë shërbini ishë korzu, gjak i zi e kishtë e mlu, një shqiptar e kishtë qelu. Në shtërin turke një shqiptar bra, i më popoci a i sokol djal. I lashtice së gillan li, smujti me i pola zë një tuj grije. Nga gjaku ma nuk priti, me dy durt pushke si janë diti. Drejti shërbinit e ka drejtu, pa morshej e ka qelu. Kisto sqeni o jetë e ka nru. Jilum dora Abrahim Lashticës, t'vardhi ftyren Mitrovicës. Marë Kosovës e Shqiptaris, e vëravë konsullin e Rusis. Kretë jo ndodhi në në qinë e tretën, kur ta trima e dha njetën. Në Mitrovicë sa në rehiteli. Hej, kanë gjalozin e preu në fejë.